E pash, e pash, që atë ditë që doli, edhe deri mbrëmë, të tëra që jepte ajo, që ku kisha kalua më keme jepte ajo, e, po të tërë Turqia e kisha bërë këtë punë, më. Edhe mbrëmë e jepnin ata, edhe pandaj thash, pandaj u thash, unë ju falemderoj, që respekt, që bëni një respekt për njerëzit. Sa vite ke që po pret? 12 vjet. Unë që jam 90 vjet, shpresa gjëra ditë që të mbyll sytë. Që më thërresi baba. Më shumë më thërresin ata, se më thërresin djemtë. Edhe pandaj, si s'kam shpresë. Shtetit i kërkoj ndihmë. Si që kërkova për djalin që ma shpui Turqi, ashtu i kërkoj edhe këtë shtetit unë. Unë i kam kërkuar dhe kërkoj prapë. Atë mbesën e madhe e nderoj, falenderoj se i ati ju vra, ju vra dhe jema, edhe qëndroj trime. 15-16 vjeç, ajo qëndroi të vëllezrin, djalin e saj, të motrat, i rriti.